personazhe të karaktereve duhet patjetër që të kërkojnë të veçantën, edhe në ato detajet më të vogla, nuk janë të rastishme dhe nuk janë kot, edhe ato kanë një domethënie, është i qenisur personazhi. Dhe unë kam bindje që këtë nuk e bën regjisori, e bën bashkëpunimi me regjisorin, po këtë e bëjnë aktorët me kërkesa me shëtër, me kërkesa shumë të rrejta ndaj vetvetes për të sjellë personazhe të cilët janë dinjitosë dhe të mbesin. Kam lindur në Shkodër, origjina ime është nga Kosova, i matë Gjakovar, nëna Durrësake dhe jam rritur në Durrës. Nga ky konglomerat dalim në rezultantën që jam Durrësak, në kuptimin që atje kam paruar shkollën, atje jam rritur, pothuajse mentalitetin aty qyteti kam, dhe kam pasur fatin që të thith jodin e Adriatikut, ajo që përbën pjesën më të bukur apo më shpirtërore me të qytetit që është deti. Ti kam krijuar dhe familjen dhe pasaj me kohë vonë shumë, nga 93-shi, 94 jam shpërngulur në Tiranë me punë dhe pasaj nga 98 jam vendosur dhe me familje. Familja ime përbësh prindrit, Musaj, Menduhia, Nana dhe ne katër vëllezër. Jemi katër vëllezër, vazhdoi timi. Unë e quaj vetëm fatlum që mbajnë emrin Kabashi. Më tepër në familjen time ka qenë tendenca prindërve për t'i shkolluar familjarët, ndoshta edhe nga mentaliteti i meti. Gjë tendenca e ti gati ishte bërë genetike që djemt, katër djemt, të jepte arsim të lartë. Ai kishte shumë dëshirë që kishte edhe një vajzë, dhe një nga piksynimet ishte që vajza të mante emrin e tëmës, e cila dhe ajo nda shpejt nga jeta. Meqë deri ke i të reti nuk qëllonte që të kishe vajzë, atërit vendosit bëj një kompromis dhe emrin e tëmës, Mirushës, të angjisi djali të retë. Unë kam emrin e Mirushës, gjyshja ime. E di që më pëlqente arti shumë, mase Daja mund këtë qenë. Daja ishe zëtrusi, gjash gjuve të huja, këtë qenë studentet e preferuar të Fulcit. Sot një shkollë mban emrin e ti, Hysen Shela, Liza në botën e qytirëve, këtë qenë përkëthimi Dajës. Bile ky horizont, si tu është intelektual, i kushtoj 25 vite burg si spioni amerikanve, në atë kohë dhe natyrisht edhe familje ka pasur reperkusione. Më pëlqente të shikoj një film shumë, pa ta shkruajt në një poezi, kesh aktivizuar në shkollën 7 vjeçare, Ramadan Kalasi, duhet t'ja kujtoj emrin profesorit të gjuhës, i cili më aktivizoi, por ajo që i la drejtim, ishin dy rrethana. Rrethana parë që taman kur isha në vitin e tretë të gjimnazit, u vu një pjesë teatrore. Dhe unë inkuadrova krejt rastësisht në këtë grup artistik. Në një pjesë qielli kuqit e Fikçaushit, si e para gjithmonë Batman. Më dha porastësisht roli një kuestori dhe në këtë konkurim u evidentova si një interpretues bile patën shkruajtur edhe gazetat. Ky djalë ka një aftësi në këtë drejtim. Në vitin e 4 njëkohësisht u aktivizova, po prap me pas vdekjes, pata rolin e Allamullit, po në këtë kuadër në konkurimit. Gjergj Vlashi, një emër jashtëzakonisht nderuar, që ofruar që në gjimnaz të merrja pjesë me estradën, po nuk është se përbënte për një dëshirë të madhe timen. Pasioni im kryesisht ishte tek inxhinieria elektrike, do të thënë në vazhdimsinë e profesionit të timeti. Mat kisha marruar shkollën amerikane për hidroenergjetik dhe anglishtën për qenë të fizika në mënyrë të veçantë shumë. Por mundësia që unë të shkollohem ishte vetëm një, të bësha aktor. Sepse unë isha djali i tretë i kësaj familje, dy vëllezërit e mi të mëdhej kishin marruar shkollat e larta, njëri për kimi industriale dhe i dyti matematikën, bile dhe i dyti në atë kohë që një kinizëria, nuk i them një nga këto absurditetet që duhet vetëm një nga një familje të mbaroj shkollën. I dyti ishte i vështirë, po matematika kishte një hapësirë më të madhe dhe që i dek shumë e vështirë. Nërsa unë i tretë isha krejtësisht i djegur nga mundësia për të shkollu në nivel të lartë. Ky që edhe argumenti që përdoren dhe vëllezërit e mi ndaj Timeti, i cili nuk ishte shumë liberal dhe le gjykonte se e marrura me artë ishte një punë koti, që i thanë po të paktën të shkollohet në një nivel të lartë dhe duke ditur që i matë këte kishte debules, atëherë i vendosi që të më lejë.
Dhe më të në qenë disa rastësira që unë futa në këtë degë, por për hirtë të dëvërtetës, më përkente shumë të shikonja filma dhe të shikonja qfaqe teatrore, ku jo rallë herë jam futur edhe në mënyrë jo të regullt, qoftë edhe për moshën, qoftë edhe për mundësit financiare për të bler bilet, por që më filmat i shikonja nga një karabina që shikonin ekranin e kinema veroresh. Më pëlqen të shikonja, por nuk e shikonja vetë veten. I rritu në një familje patriarkale, unë kisha goxha komplekse, nuk ishta natyre hapur, i shikonja gati me një kompleks inferioriteti ato që merëshin me arto po që dinin në skenë. Ishtë drejtori i gjimnasit, kaloj shefi seksionit darsimit, Rimzi Tivari, një burë shumë nderuar. Dhe ajnë u li kam, ta duhet shkosh të japish, unë nuk shkova në konkurs, prap me idenë se nështë ta mund të më zgjidhesha në këto kërkesat e këtyre që kisha bërë, si që tash për fizike dhe për inxinjeri elektrike. Dhe nuk u parahite në fazën e partë konkursit, që ishte paraktrim. Dhe atëheret aji e mori peshë dhe unë li kam dhe influencoj në ministri që të merja pjesë në të prapambeturit. Kreti vetëm ka marrë në teatrën kombëtar, ishin korifej të artit skenik. Mu duk sikur shkoj mirë. Shkova në shtator në shkollë, tashmë atë vit u hapër herë të parë Instituti i Lartë të Arteve. Dhe smarrohet sapo ishte vendosur si dekan i fakultetit ton ky tim spaj vogli. Ta skeni fituar. Dhe zbrita poshtë kur dëgjoj o dursak, jo të më falësh ti, mua kam ngatruar listën, po ke fituar. U hap drita jeshile për të vazhduar. Diku që më duke shumë lartë. Profesionet artistik nuk mëson mi bazat e librave, po përdorim të termin villain, dhe më dhenë duhet me intuit ti të kapish mi bazën e eksperiencëve të tjerave, kush është rruga e drejtë, dhe pasaj mi bazën e aftësive tuja, mi bazën e formimit, kulturës, një seri elementës të tjerë, pasaj që jeta ti mëson, libra ti mësojnë, ekrani, eksperiencat të tjerëve ti mësojnë, pastaj ti fillon edhe formon bindje tuaja, të cilat i mostron mi pazën e mundësive që tipin artistike. Kështu që fakti që ne kemi qenë me piromanin, 2 vjet ka influencuar goxha shumë. Kam patur fatin të kaloj shumë pedagog të nderuar e të respektuar. Kam dalë si një student shumë i dyshimt nëse mund të bënja këtë pun apo jo. Shkolla vërtet për mu, pastaj ka qenë përveç eksperiencës, ju thash, edhe tek Piro, teatri Aleksandër Mesiu, kun pata fatin të mbrojmë që në hapat e para mas akademisë. Të teatri Durrës, një teatri cili kishe një eksperiencë shumë të mirë, disiplina artistike dhe përkushtimi, që njënër elementet e para që unë mësova në profesionin tonë, dhe këto janë themelet me cilën duhet ndërtuar puna e një artisti në teatr edhe pasaj edhe në film. Setra artistike. I pakt i par me kamerën, ka qenë i vonuar. Ka qenë shumë i vështirë dhe i vonuar. Sepse edhe pse pata një start goxhat mirë, roli mi parë në teatr ka qenë Klestakovi, po nga Gogoli, nga komedia famshme, përboçme, revizori Gogolit. Kjo përballje parë që ishe me dy presa, po të dështonja mo gati do të mytheshin, por në të kundërtën mua do të më hapeshin dhe kështu ndodhi. I ke sukseshme. Mu hapën këto rrugët, po në 74 në atërët kërë bë plenjumet, se që shkjenë, nuk e di. Dhe me që unë kisha disa probleme, se që thasha dhe për dajnë që kishin maruar dhe i matë maru shkollë amerikane, një daj tjetër më përpara i pushkatun pa gjyjt në rrethana mafioze. Që që jo vetëm që së lejova që të qironja, por mu pezullua dhe treta për kjene teatr. Dhe më tënë kam punuar 2 vjet, vetëm për arshqy biografike, 2 vjet në Hekurull. Dhe gati i hoqja të gjitha shpresat. Ra shpreja sa që ëndra teatrit mund byll, atëherit duhet luftoj për mbijetesë. U regjistrova një shkollë teknike, ndronja papuqet në Hekurullën e Durrësit të lokomotivave dhe fillova me bukën e mëngjesit në orën 5 mëngjesit shoqja për të shkuar në punë. Por që një fat i jashtëzakonshëm pasaj që dikush nga ato që kishte peshë tha një fjalë të mirë, po çka bër ai vetë? Jo, i s'ka bër gjë, po çka? Por në biografi nuk ka shënuar një gjë, kupton, unë e patë maskuar atë që nuk e dinja për një daj, për shkatuar. Në fakt e dinja, po se patë shënuar, sepse atë e kishin që dështu kur pa lindur unë. Daj, tha një fjalë, po minë, kjo se kjo vetë s'ka për në gjë, e rikëthejmë, a i kishe parë një komedi, Kartela Verde, cila pa të bërë namin, 2 heri pa të ra rotullë Shqipërisë me një numër rekord, noshta, ajo mund t'je qfaqja teatrore me numërin më të malë, masë e ka kaluar dhe palatit 176. Dhe ajë për fatë, paska parë të komeditën e sajtë,
u riktheva dhe pasaj fillova një jetë më normale. Ama nërko, një pjesë teatrore me titullin Koha Komisareve, ne e patëm qiruar nga skena në natyrë. Dhe këte e patë bërë radio televizion shqiptar. Kisha një mini rol të një spiuni, Zariku. Ai duket kriju të kylli Pepo, që ishte regjizori televizionit në atë kohë, pat një impresion pozitiv. Kështu që në 78-ën, kur unë kisha filluar punë, rifilluar punën në teatr, e kisha mbajtë më në këtë gjë. A duhet kujtoj një gjë, dhe duhet të shfaq një mirënjohje në mungesë regjizorit tonë të madh, Viktor Gjika, i cili më thanë që gjatë kohës që unë isha në punë, dhe më dhe nisha hequr nga teatri, ai ka kërkuar që unë të luaja një rol në filmin Për Ballimi, rolin e një inxhinieri që ishte me cilësinë e bukës, atë pa luajtur Agim Kiriaki. Kam bindi që nuk do ta luaja atë rol më mirë se Agim Kiriaki, sepse Agim Kiriaki vërtet që një aktor i jashtëzakonshëm. Por fakti që Viktor Gjika u kujtua, se to mua kjo më mikloi shumë në setrën time. Dhe pasaj që këm ula ju dhe Pepos, që të më bëj dhe mua kinoprov mbi pasën e impresionit që kishe pratë, si që thash, nga xhirimi në natyrë televiziv i kohës së komisarëve. Emblema dikurshme, që një film serial televiziv. Fitova kinoprovën dhe ju shtërova një punë shumë profesionale për ta realizu, dhe ishe një shansë i jashtëzakonshëm për mua. Të rifillova të mendoj se çfarë profesion të kjo figurë, të zbërthej psikologjinë e tij. Gjykova që ky personazh duhet kishte një të veçantë, se zakonisht punonte natën në përlagështir, binte në për moçale, binte diku në për gropa septike, në për ujëra, dhe vendosa ta zgjidhë në pikpamjen shëndetësore të jap një karakteristikë që ishte astma. Edhe në kuptimin e signifikatit të veprimtarisë së tij, që kërkon të maj një shoqëri në grahmat e fundit, dhe, por njëkohësisht shkonte personazhit edhe për faktin që ai vetë natyra e punës së tij. Bisedova me mjek të profilit të kësaj smundje, që më thanë po, është lagështira që e sugjeron astmën. Unë kujtoj që ka pasur një skenë me qenë. Duhet që për ta realizuar, për ta përfunduar, duhet nga disa pozicione kamera për të përsëritur. Ato ishin qenë fshati, edhe në një nga këto herët, kur unë isha i zverdhur nga gjerimi para prak, dhe vendosa të mos gjeronja më, mu bë presion nga kameramani në mënyrë të veçantë, që koti duhet të realizohet, që duhet të ashtu, sepse në fundit partia thote, kur përmendesh partia, që më tepër pasaj për një person si puna ime, që jo pak e kisha problem, atëri detyrova ta bëj edhe një herë tjetër, se arroj gjestin e jashtëzakonshëm moment të, për kopmime, si Sicili, shkreti, më veshi pantalonat, për fund pantalonave të mi, pantalonat e ti të shajakut, që ishin gati një gishtë të trasha. Edhe kur unë e bëra skenën, e kuptova që qenë më submuën edhe filluan të më kafshojnë ku të kishin mundësi, në pa mundësi që të qlirosha nga to, sepse edhe të zotët e qenëve, leki po që ishin fshatarët me të madhe me këtë skenë, por dhe ishin të naluar që të në rynit, atëret nuk gjeta rrugësi dhe tjetër, vetëm u drejtova drejt kamerës, dhe ky kameramanin që më kishe bërë presionin e la kamerën kishe iku, nërsa unë është që e vetë me mënyrë që gjeta shpëtim. Po kur u bëj inventari, pashë në një lokum nga pulpa kamës mua ma mungonte, pasaj u detyrova që të bëj gjilparat kundra titanozit, e një 16 gjilpara kundra turbimit. Sa të timit, do të jemi amjohës, Pepos, i cili kam ngulli që me gjithë problematikën biografike që unë kisha, por duke qenë që roli ishte negativ, sepse në atë kohë shkonte edhe më pozitive, do të ishin kujdesshëm, do të kishin një biografi sa më të pastër, por që më dha mundësinë që unë të startoj. Nuk e pyet të marr, haj ban, çka po kush janë po pam për se kanë ardhur? Jo zotin komandant. Po pam pam, po sikur të jenë vajzat e ministrit. Kush ta majtë po për diçin pastaj. Shpej ban na fjona. Na fani kusurët po neven, nuk ishim të lejmëruar që do të na urdhëronin. Ka qenë pëthuj se gati paralelisht mundësia e dytë që mua mulla, sa i miri kur më afrua, sa i miri kur baro. Më tha, ishe një rol që edhe nuk ja kishin preferuar këtë rolin e Togir Shazivarit, aktorët e tjerë flasin me emër, me gjitha të mbërë një kinoprovë. Kinoprova duket i pëlqeu. Dhe insistoj pranë komitetit partisë Durrësit shumë. Dhe më dha mundësia që të inkuadrosh edhe unë në kastën e aktorëve. Ishin mundësit e para, impenjimi im ishte i jashtëzakonshëm, dhe gjykova që ta bëj gagaç. Kanë ardhur për kok. Lena aman.
edhe për signifikuar, si thua, në këtë provincë ku prefekti që ishte me një lojë të shkëlqyer të kolegit tim të nderuar Robert Narenika, vret Misa, atëherë këtë ishte një gagatsh. Ç'është ky Hartman? Pata goxha rezistencë ka sa i miri. Dhe unë e mirë kuptova sepse ai kishte frikë mos merrte tendenca e Stradesco, se tendenca të një interpretimi pak vulgar të jashtëm filmi. Unë u përpoqja ta siguroj që shikoj se kam të mbështetur dhe do të jetë shumë organik dhe arrita t'ia dal. Dhe kjo e bëri edhe pastaj këtë dyshe prefekt dhe komandant gendarmerie. E bëri simpatike në mënyrë të veçantë në plotësimin e fjalëve, se nga që ky kërkon të fjalën dhe i ngjecë të ngosje, tu është gok, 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 Berti e ta gomarë. Gomerën, po? Se dinte se ku do të dilte, po unë e quaj vetën me fatë që ka marrë pjesë në një film i cili ka rezistuar kohës dhe ka treguar që përsa i mirin është me i miri, po është një nër filmat më të mirë të kinematografisë shqiptare. Po këndojnë këngën e kongresit se? Kush e ka ndaluar këngën e kongresit që ta ndalojmë ne? Direkt masi u xhiruar e filmi koncert në vitin 36, kjo pat një impact të mirë. Kënë disa instanca që folen dhe një moment i cili është kardinal në aktivitetin ton artistik ose në karrierën tim artistike, që një plenum i zakonshëm që zhvillosh, ku në atë plenum që kanë diskutuar dhe për kinematografinë. Krejt çuditërisht, Enver Hoxha ka ndaluar në një moment dhe pas ka thënë që shikoj se vërtet ne kemi aktor tashmë që formojnë plejadën, si thua, të korifeve të aktrimit kinematografik dhe teatror, por kemi edhe të rinj të cilët premtojnë që do ta marrin këtë stafetë. Dhe ka folur për Robert Narenikën, i cili për jetë vërtetës ishte një pozicion shumë të vështirë dhe i biografik. Ka thënë edhe pas ka bërë pyetjen, po aty gagaçësh i merrit goja ti të ke filmi koncertet të jashtë, ne kanë thënë jo. E po se kanë parë dhe ke emblematikushme, se natyrisht në atë kohë të gjitha filmat do të kalonin nëpër censurën direkte të gjithë antarëve të byrosë. Kështu që përmendja e emrave tonë ne na krijoi atë lehtësi dhe mundësi që të ishim pjesëmarrës edhe në për aktivitete të tjera artistike edhe në për filmat të tjerë. Shko të këmagazinjerë dhe me robe të rejë. Më futesh në syrët e zotërive, pale. Si ishte mundur të lijet hapur zyra politike? Hapur? Janaj Kristo, këtu banë. Ani, mos kishtë ndo një punje me të apë? Shko e tire. Apo mos ka për ndo një gjellë? Ore, do shko është atë rrasë është tja po si e ke alit. E ti njësish punë? Unë jam. Radio stacioni nostra, në krenarin time të fshehur artistike, e mbaj si një karakter i cili e shkriuar nga hiqi. Rikard Larja më telefonoj dhe më kërkoj që të kriosh një personaj ose një monolog mi bazën e një situate skenike ku punonjësit e radios që do të ngrenin s'ka rëndësi, kishte një zëri parë, zëri dytë, zëri tretë, një 7 zëra që në ato atmosferë do të bënte një monolog. Dhe unë e pranova këtë gjë, po me një kondit, që tashmë ky zë të formonte një personazh, po i tha nuk është as në skenar, kupton, dhe unë nuk kam kohë që tashmë që kam filluar xhirimet të krijoj një personazh që nuk është as në skenar dhe as në konceptin tim regjisorial. Atëherë unë i thash që unë marr përsipër të ofroj skena, që ky të mishërohet, të bëhet, të ketë një historik, të ketë një pantelik, siç kishin personazhet e tjerë, dhe kështu ram dakord. U xhirua skena kësajt, dhe pat një impresion pozitiv. Dhe tani të dashur dhe juës, po japim një program me gënjeshtër. Një person nga këto, dhe të më falim për banalitetin, po që konsideroj si mi halesh, do më dhe nga këto spionet e vegjel, pa personalitet, pa dignitet, që zvarrisen edhe bën pjesë e ngjyrave të shoqërisë, sepse i ka të gjitha ngjyrat, por që ky spionllik më tepër i bën simpatik se sa i bën, sepse spionllikët nuk kanë në vlerë të madhe, sepse ka nën punë si diskotekës. Që një ngjyrë e veçantë. Qyteti ka nevojë për të tjera gjëra, për parulla, për tabela. Ka kush mendon për qytetin? Unë jam në dispozicionin tuaj. E natyrisht, po që se dëshiron ju. Hajde, traj, hajde. Hajde se ke këtë dore jone, si fajnë. Ta ka drëvë. Gja bagën. Që shiko këtë të tjere? E daj! Ere, bagën e. Që bagën tjere? Bagja ka qenë një ofertë e saj mirit.
Për hirë vërtetës, duhet të them që Sajmir Kombardo është regjizori i cili për Robert Nenikën edhe për mua ka pasur një depodesë. Ne u lidhëm që në filmin Koncert në vitin 36 dhe filmat që ka bërë Sajmiri, pa diskutim që do të ketë pasur, gjykimin e parë ka pasur për Robertin edhe për mua për të qenë pjesëmarrës. Më kërkoj që ta luaja këtë shofer, i thash Sajmir, po nuk bëj, e lexova skenarin, nuk jam unë aktori për shtatëm për një shofer i cili duhet moshet, aq më tepër një shofer gangster. I thash, pra ne thuaj këtyre aktorëve të tjerë, të cilët mund ta kenë Ferdinand Radi mund të ishte, no shapseo dhe Robert Nenika, sepse e ndjeva që ishte karakter, që një gjë e veçantë. Sa mirë u mendua një herë, tha mirë do të provoj pas së mashnjave bëri këtu, e tha, nuk më kanë përruar asnjëri për tyre, pra ne do të bish të ta bësh ti. Nuk gjeta asgjë tjetër për të realizuar atë rol, vetëm se vendosa të pi për paraqitim. Gjë që nuk ishte shumë normale dhe sot nuk është shumë normale për mua dhe vërtet kur i kam xhiruar kam qenë tap fare. O thotë mama bake. Ma se pira kine. Morë më vese i si u tino, kishë vrar veten. Po vjen një dit, dhe jeta i spullon të vërtet. Rasit i mbiri, jeti! Ore, po pos tjerë, ka aktu apo jo? Apo mos do gjithi është mje gazetat në shtëpis? E paska qashe ta, nuk ka faj bandilim, jo. Është ngatruar me një qukë këtu. Dhe të fejo. Shoqja nga fshati është frut i kësaj miqësie që ne e patëm krijuar me Robert Nenikën dhe që ne e kemi vazhduar pastaj edhe si miq familjar dhe si shok. Ai më kërkoi me insistim në telefon që me që po i xhironë në Pogradec në një atmosferë jashtëzakonisht të bukur, të mirë. Don përgatitet për xhirimin e një episodi dhe regjisori Piero Milkani i jep grupit aktorëve porositë e fundit. Stafi që është shumë interesant, tashmë ishte xhiruar zonja nga qyteti, kjo ishte si seria dytë e këtij filmi me titullin Shoqja nga fshati. Gjithçka gati. Kamera xhiron. E kanë fajnë ata të shëgjëris muna, që o kanë hapur sytë. Edhe karnavalet i këthyën e demonstratë. Jeta është aritmetik, Olimbi. Karnavalet që një përgjegjësi artistike, në fakt ishte një operet e inskenuar nga Teatri Operës e Baletit, mi bazën e komedisë i Shpirtit Shomorës, dhe u gjykua që kjo operet tashmë kalonte edhe në film. Me pretendimin si kinoopereta e parë nga kinematografia shqiptare. E gjeta vetën në kinoprov dhe pasaj u vendos që në të paktën të role që do të luheshin nga aktorët, se pjesa më mirë e personazheve do të luheshin nga vetë këngëtarët, të cilët e kishin provuar në operetë, ishte edhe ky krye roli që ke Nikollaq Jorganxhi, të cilin unë e kisha luetur në teatrin e Durrësit. Po ti nuk e shikon se çfarë bëhet atëllumall. Pastaj unë shpresoj të hando gjë nga ti Oloni. E ti shpreson që të hash nga unë. Kanë qenë këtë 30 e pak vjeqet, ndërkohë që personajë në nënkoptohë që ti ishe mbi 50 ata për 60 ave këj tërktarë të singun. Ambientimi tashmë dhe me arjet e filmit ishte një punë profesionale, shumë interesante për mua, por që unë e bëra me shumë qejf nga që muzika realisht më pëlqen shumë. Unë vetë i bje kitarës, këndoj në për ziafetet familjare, si të duesh, ato që konsiderot operistike, po lasike, atë aq më tepër kam debulesë ndaj saj. Dhe bëra prova, e gjiruam në Korç, por kam patur një situatë jo të favorshme, familjare, të karakterit shnetësor. Dhe atëherit u lutem me lotë më shyrë, edhe regjizorit, Ismail Gjabjako, që ishe një burë, bjasë sa kënë ishe mirë, që të më liron të nga personashi, sot aji nuk jeton ma, aspetajt Lubonja nuk jeton operatori filmit, jenë edhe profesionisht shumë të mirë, pa dhe zot një lerë në formimin, dhe ata më kanë marrë një pjesë të shqetësimit me vete, duke më lutur, duke më rënë kjunë që unë të mos e bënja këtë të gjesë. Pra ndaj, për këte personaj, unë jam shumë mirë njohës cilësive të tyre njërzore që insistuan që unë të vazhdojnja, të bënja filmin dhe më kryuan një atmosferë sa më të kanëshme me gjithë koristet të teatrit të operës. Do të veçonja Ibrahim Tukiçin, që ishte një këngëtar jashtëzakonshëm, po edhe një humorist. Dhe një gjë tjetër e veçantë e këtij filmi ishte fakti që dasma që bëhet për dy personazhe në film, që një lidhje që realisht ndodhi gjatë kohës së xhirimit, dhe këta dy aktorë, njërën fakt ishte balerin, nësa tjetër që asistent po luante rolin të këtij çkusit,
dhe ata u njoftën në film dhe ajo dasëm ishte dasma që i lidhi ato në jetë dhe sot kanë krijuar familjen. Ne duhet të xhironim, po të xhironim edhe këto arjet dhe natyrisht në arje të hapurat e gojës tonë duhet ishin sinkron. Por nuk ishte lehtë ndërprerit të shëngjërimet për mungesë sinkroni. Për fakt, i ndolte atyre këngëtareve që luanin rolet e tyre, si thua. Nërsa unë që luanja me një qëtë tjetër, unë isha kaq mirë i përgatitur, ose e kisha marrë kaq seriozisht e punë, sa asnjëherë nuk është bërë ndonjë xhirim për hir të mungesës së sinkronit nga ana ime. Natyrisht gjatë periudhës xhirimit merresh në teatr, por që xhironja edhe dy apo edhe tre filma paralelisht. Jeta teatrore vazhdonte normalisht me gjithë impenjimin e tuaj. Për fat, unë kam patur në teatrin e Durrësit, kam patur goxha impenjim, merrja pjesë edhe në prezantimet e aktiviteteve të ndryshme, filluan të më angazhojnë edhe në për koncertin qendror të televizionit shqiptar, siç ishte koncerti vitit 3. Dhe një gjë duhet ju them që natyrisht nuk jam i pari që them, por që është e vërtetë, unë po nënvisoj që aktrimi në teatr të mëson profesionin. Nërsa aktrimi në për filma të jep popularitetin, një motivim shumë të madh pastaj. Kjo vinte e para nga publiku i thjesht, që nëpërmjet batutave që të përmendnin, të tërgonin simpatinë dhe respektin, por dhe lart. Ato që na kishin në dorë që tuaj zgjidhen atyre problemeve jetësore që ne kishim, dhe ato të hapëshin dyret apo të krijonin një lloj simpatie. Kjo ka qenë marrëdhënia si thuaç me teatrin, në cili vazhdonte dhe unë arrita ta kuptonja edhe me intuit që në asnjë mënyrë nuk duhet të ndashja teatrit sepse ai më ndihmonte shumë për të krijuar bazamentin, për të krijuar këto karakteristikat e personazheve në mënyrë të veçantë, të cilët duhet të eksperimentoheshin paraprakisht në teatr për të qenë vërtetë, sepse po ta ndërtonje një karakter të ri në kinematografi, do të ishte me shumë rrezik në mënyrën se si xhirosh filmin. Me sa diun në të gjithë procedurat e ndërtimeve të filmave shqiptar, nuk kam patur fatin të punoj me korifej të tillë siç është edhe Anagnosti, edhe Viktor Gjika, por me këto rrethanat ishin të tilla dhe me këto regjisorët që ne punonin, që bësh një punë paraprake shumë e vogël me aktorin për krijimin e figurës artistike. Dhe ti do të konsumonje patjetër diçka nga eksperjenca që kishe teatrore, ose do të rrezikonje shumë nëse do ta fillonje për hir të teknologjisë së zhvillimit të filmit. Prandaj në këtë aspekt unë i referosh, unë kam bindjen e plot që të gjithë aktorët të cilët kanë shkëlqyer në përfilma dhe të gjithë kanë qenë aktorë shumë të mirë në teatr, ndoshta atje mund të kenë patur dhe nivelet më të larta artistike. Prandaj ato kanë shfrytzuar këtë eksperiencë. Kjo që sapo thash mund të jetë ndoshta më e konkretizuar në filmin Kohë e largët, ku mua më dha një personazh anësor, por që ishte një personazh jashtëzakonisht interesant. Unë pata fitume me Kinoprov dhe pastaj fillova të kuptoj edhe deformimin me cilin ishte konceptu personazhi, ishte fjale për një asket, dhe të kuptoj dhe vlerën e madhe që kishte personazhi real. Kishim të bënë me një asket, bile taman, në filma ishte eremit, dhe ka një ndryshim asket, janë besimtar, fanatik, të cilët jetoj në grupe. Me eremitin, këto janë më ekstremist fanatik, por të cilët jetojnë të vetmuar. Dhe ky personazh, domethënë ky eremiti, do të vriste personazhin kryesor, atë piktorin që ishte në film. Edhe e vriste koshient mbi bazën e skenarit. Dhe kjo që një allogjisë më e zakonshëm, kur unë fillova të kuptoj se kush janë dhe fillova të lexoj që dalë se këta i largohen jetës për hir të materis më katare, sepse duan të jenë trupa dhe shpirtar të purifikuar. Dhe si mund të bëjë një akt që është ekstrem krimi që të vrasin të këtë tjetër. Dhe kjo e logizëm më forcua që më tepër, kur unë pata patin me shumë vëshërsi të takoj paparasmë, një nga kleriket më të vlefshëm të qytetit Durrësit. Dhe ai filloi të më thotë pastaj. Eremitët, rrethanat jetësore i bëjnë që të humbin normalitetin e gjykimit dhe të kalojnë nëpër këto ekstremitete ku ato dëmtojnë vetë veten, sepse vetë trupi përmban materin. Dhe unë atëherë gjykova që të bëj një bisedë shumë serioze
me Nexhati Tafën, një skenarist shumë të talentuar. Nexhati ju më sfundi, mas shumë debateve u bind. Dhe atëherë ti hoqëm gjithë të tekst kompromitues që këtë e bënte si një kriminal të ndërgjeshëm, dhe bëm që veprimet e këtij ishin si rezultat i zërit të kryepriftit ortodoks. Dhe është zëri e atij që i thotë që ky piktor është satanaj, është e keqja, është ajo e cila po deformon materën dhe që sjell fatkeqësit në realitetin njerëzor. Si thua, është ajo keqja që ka sjellë edhe tek ty atë dramë shpirtërore tragjedi që ti ke sjell këtë pozicion. Dhe tashmë, mbi bazën e këtij monologu të interpretuar në mënyrë të shkëlqyer, unë bënja gjithë veprimet e mia të cilat formonin një skenë ose një etyd kinematografik pa fjalë. Unë nuk kam asë një fjalë në atë 10 minutë të fundit të filmit, por që kryen atë akt që ishte, si thuash, rrjelloj e ndërtimit të subjektit të skenarit. Lithan, është një zograf që kërkon të dalë nga vatha. Në gjykimin tim ishe një nër ato filmat, a me ndërgjegje, apo pa ndërgjegje, këtë unë nuk mund të them, por që blasfemonte me realitetin e komunizmit shqiptar. Sepse në të vërtet, atë presion, ose atë vrasje që i bëtë edhe fizike edhe artistike këti të piktorit, në fakt, realisht nuk ja bënte në realitetet e komunizmit feja, ajo nuk ekzistonte, por me të njëjtat mënyrë e vriste ideologjia, i cili konsideron të artistët në mënyrë të paturshme gjatë gjithë komunizmit si ndimës të partisë në edukimin komunistë të masave. Dhe në momentin që artisti përpiqet që ishte vetvetja dhe të thonte gjykimet e tija, dhe kjo përbën dignitetin artistit, a i s'kishte fund tjetër përveç se zhdukes edhe artistike, por dhe zhdukes fizike. Dhe kjo ishte një realitet. Si, nuk po mje, kam thënë se këtë bërë këthejsë, dhe re nënje. Onë do të bëqët më dojë kjefi mua. Sko ja varë më shokët të në pjetët burgët. Onë do të cilin prinjët më profesor. Ky bishë qenit lejtmotivi që vërtet foli në film. Dhe ma përmandin shumë. Bishë qenit është i shtrembër. Dhe atë sa do që të tërhegjish. E, prap i shtrembër në betet, e? Në fakt është frutë edhe i gjërësis dhe i madhështis aktoreske të këtyre plejatës e artistave të tjivun gurët të themelit në aktrimin shqiptare dhe njëri për i tyre pa diskutim është Sandër Prosi. Në atë periull, materialet e filmit shikoshin vetëm nga këto të muaj, që të nga regjizore, operatore dhe shikoshin në kinema veçan. Dhe nuk e arroj që masi kishin bërë vizionimin e materialeve, Sandëri më fut kraun dhe më thot, more, ti që e ke shumë të mirë ma të gjërshin e ti karakteristike, e ke shumë interesant atë personajin e këtit hajdutit e kupton, por pse nuk e ke thënë, tha në fundin e kësaj skene, bishqeni të mbetesh, po i thua ti prap në burg do përfundosh. Ta shpo, përso, për kësho shtiksi? Po jo, tha, punë e malë, tha. Ta shpo, të shtethe, më shbërë kjo gjëta shti. Jo, tha, i numërova gërë rokit. Ti tha mund të thuash në dublim, sepse zëri të gjithë filmave ka qenë dubluar, tani teknologjia ka direkt, dhe më tha, në dublim ti mund të thuash, pra bishqeni do mbetesh, dhe kështu kam vepruar. Ti jeni në varë, bishqeni do mbetesh. Ai është në fakt edhe thelbi i filozofisë se aty sistemi, edhe ato që nuk ishin, do t'i krijonte nga një problem, që ato të rrinin gjithmonë në ndryshninë e frikës që dalë se kanë bërë diçka nga e kaluara dhe mjafton të jemi të ruajmë ekzistencën. E them këtë gjë, sepse ky film ka pasur nivelin më të lartë të shikueshmërisë në të gjithë kinematografinë shqiptare. Këto episode të filmit artistik Dora e ngrohtë xhirohen në një kantier të një orpune në portin e Durrësit. Si e bërë kështu? Unë do të bëqët më dojë kjefi mua. Basetat e personajit të prahushit është diskutuar dhe në biron politike se ato baseta janë më të gjata, sepse ato e kuptuan që dalë se personajit më tepër u bë simpatik se sa antipatik. Basetat mase mund të ishin një model për të imitu nga të rrit dhe jo për të distancu, për ndaj i kërkuan që shiko këto basetat e gjatat personajit dhe mund t'i riktheshim gjirimeve. Gjë që ka ndodhur dhe me filmat të tjerë, që janë detyruar dhe për elemente kaq banal të riktheshe gjirimave. Dhe të prishe shfare anë artistike, asë nuk pyshte njëri për anë artistike dhe vërtëtsin e filmit. Unë kam kërkuar largimin tuaj nga shkolla. Është njëri që ecën në opinionën, kuptu. Bëjmë si ku nuk kemi syrë dhe nuk kemi besh, po të tada i marim besht. Profesor, po unë isha pregatitur. Tavura gjashtë.
nxënësit e klasës sime me skenar të blushit, dhe më thënë, është prishur Enkas, pse? Sepse dikush nga le tha që shiko, atë mardhani që kanë patur këto dy aktorë në filmin Koncert në 36-ën, prefekti dhe komandantin gjendarmeris, ta shtë shefi seksionit me mësusin. Dhe më thënë, ndryshojnë sistemet dhe mund të ndryshojnë veshët, po mardhanit atë abuzimet mbetën po të njëjtat. Një mendim idiot fare për këto, ka duhesh. Të shtunën, Edi të kanë dhënë 4. Kapelja e Robert Menenikës ngjasonte me kapelen e Ulleçit ton të madh. Dalë se mos po bëhet si personazh, ishte personazh që negative të futesh, edhe mos po bësh në një signifikim. U detyrua që të prishet në kanë thënë filmi, edhe të rikthehemi dhe ne edhe një herë tjetër në Saran. A durë si thua, do ta fitojmë provën e eksperimentit. Po i ka vdek nona saj pune. Neri me ne e latë në të botë e shakokorit. Po në fund të fundit të dua duar për një kokjen. Pera, po e fortë, si burra. Po, mace. Mace? Jo, e lule mace nga to që njitë lakë. Qepra se më vestis. Ujtë edhe në koka këto morë. Mua më dhe në koka. Do një asë pivit? Unë tani jam mësuar të zëvërsoj vetëm krasht të atësër. Zëvënë si grave, më pëlqeu personazhi, kam punuar me shumë komoditet me femion. Gjykoj dhe kështu e kam konceptuar, që në fëdhim fare, që nuk është një personazh i letë, i një filmi arktus, komedie, që të bënë përqeshur. Jo, a në thelbin e ti, ka një abuzim, ne themi shpesh, që duhet të gjetur punës, të duhet gjetur njeriu, dhe jo duhet gjetur njeriu të puna. Më falni shëkomiti, po, vjollë sa donë edhe 22 ditë për të lindur. I ke numruar gabim aku. Jo 22, po 36. Ke personazhi im ishte pikërisht kjo ide e madhe që nuk mund të heqësi një shoqëri përpara dhe ti nuk mund të quash njëri me një dinjitet dhe një personalitet tënd kur ti nuk vendosesh në një punë të cilën ti mund ta bësh dhe ku ti ndjen që je i dobishëm. Çen ka i lezeç. Të trashëgohen. Të ndohet të them një sekret, që unë jam martuar me një ish studentën time. Unë mendoj që është shumë e vështirë të krijosh një familje duke qenë dy artistë. Aq më tepër dy artistë të skenës. Prandaj e bëra këtë kompromis që në fillim fare me time shoqe që shiko, njeri duhet të ndryshoj profesion, edhe natyrisht ishte ajo që ishin fillimet e saj, se kishte ndier bukurinë apo edhe kënaqësinë që t'jep ky profesion. Ka lindë vajza madhe. Kuptoni se sa i rëndësishëm është bashkëshorti tjetë në lindjen e fëmijës parë. Unë nuk kam qenë në lindjen, kam qenë në Gjirokastër. Dhe ashtë që bësh fjalë që të me ipnin leje, që unë të thonja shiko, a mund të mos e bëjmë të turne, se i me shoqë e lindë të anullojmë të Gjirokastën që tje. Ishe krejta pa mund. Në vajzën e dytë kam qenë në Tropoj, edhe mund më vjen jashtë zakonisht keq, që nuk kam qenë afër bashkëshortes në lindje. Lietë tjerë një herë, dy herë, po, o tre herë, po dalë prafëmi. Po bënë një shaka me shokën. Arta, duhet mendojmë seriosisht për fatin e qupës. Është fjalla për vajzën tuaj. Alma! Urime, grua, urime. Në të rashëgohë qupa, të rralalash, po i shkafët. Ta mam artist, vagabond. Nuk futet në shijen time artistike me njëra groteske dhe komedishme të në të drejtën shkenike, po aqë më tepër kur ngrejt atë në film. Por është e këndshme për shikusin, dhe është një film shumë i mirë pritur, dhe shpesh herë ma kujtojnë rolin e, emrin e apostolit. E po ja dhe kjo në duhet tani, në majt motorit. Po që të keqe ka? Ziliaja ishte një këngëtare shumë e mirë, po më besoni, po që shejtane, se i shkonte shumë lojrave për të krijuar atmosferën dhe batutave për të krijuar një atmosferë artistike të këndshme gjatë gjerimit filmit. Edhe Bujari pasaj pa diskutim, vetë Bujari në natyrën e tij. Kështu që atmosfera e gjerimit ka qenë shumë e bukur. Në këtë rast kemi hequr pak dorë nga kam idenë që edhe Berti, po unë pose po nga kërenësia e shijeve ose dinjitetit tonë artistik dhe jemi dorëzuar Bujarit për hir të vërtetës. Natyrisht ai ka mesazhin e dualizimit brenda mentalitetit njeriu që hiqet ndryshe, tjetër gjë, ai është vetë në psikologjinë e tij reale. Vini zojtar, hajde këtu zojtar. Ti gjithë të qesësh.
2000 lek shkuan dëm vetëm për një kapricë të saj. Rrëdi shumë kamitentja i ka filluar nga viti 95, pa marësi se nështë mund tjetë shfaqo në viti 98, sepse pat një gati të themi një kolaps, arti në përgjësia dhe kinematografia në veçanti, sepse kinematografia kërkon edhe një buxhet pak më të madh. Kinematografia duke qenë një art shumë i preferuar nga shikusit, aq më tepër në ndryshimin e sistemit që pat dhe ndryshimi sistemit që i lëmshëm, jo aq shumë sa edhe mund të ishte, për fat mirë. Por kishte nevojë për filma. Atëherë Esati zgjolli këtë grup aktorësh, atë staf mbrapa vije dhe filluam qirimet në kushte shumë të vështira natën. Dhe pa tendencën që në këtë skenar të pasqyronte sa me realizëm një pjesë të absurditetit të sistemit, siç ishte mungesa e lejimit të besimit fetar. Po, bërë pike, ses, gjysë ma kanë betur. Po të thash, mojë nëzirë që ta rruvje pak dorë. Gjeronim, ashtu si që ishe dhe titull i filmit natën, gjeronim në kushte shumë të disfavorshme. Mjafton të jo them që edhe për të kryuar tym, nga që nuk ishim edhe mjete të hidhe shërëra dhe pluguri i rërës, shërbente edhe si tym për të kryuar atmosferën dhe gjithë kalonte në për mushkëri tona. Por ne e kuptuam, ishim në të njëjtën barikadë me Esatin. Ti gjithë natën e natës, na shikoke vajza na kuriqe. Po jo për kokën e dinve, unë po shiko një Izaurën. Po unë për tjene bukure, qëfar të keqe ka këtë gjithë? Subjekti lejon që në përmjet jetës e këtyre personajeve, të këtyre asilanteve, t'japi një pasqyrë të shoqërisë shqiptare. Për karakteristikat që ka atë mardhanis, që pse çdo njeri për i tyre ka ardhur në këtë vënd. E qeshtë të bëj një foto, e? Komunistët nuk qeshtë. Që bërë, kasavec. Akoma, ne vuajmë nga një mentalitet i cili na pengon dhe na frenon për të ecur më përpara drejt krijimit të mendësisë për të qenë vetvetja dhe mendësisë demokratike. Akoma ne jemi nga një vetcensurë e varur ose nga një lloj imponimi të atyre të djeshmëve që kanë patur privilegjen atkohë, nuk bën një katarsis në veten e tyre që të kuptojnë që ore pse kemi qenë mirë, nuk mundem do të kemi cinizmin dhe të justifikojmë vuajtjen atyre mira vete që të cilat konsideroshen si sklavër. Ma merë në telefon, jam e vulkan i zjartë. Ma përqeju, sinqerisht, jo se shikonja në një thënë të përafart me vetë vetën, po e tretova si një fëmijë, dhe më dhe kjo dëshirë ishe më tepër një dëshirë biologike, se sa që një dëshirë një mashtrusi. Jo, më dhe se këshu e ndjente. Ishte mbështetur në një tërgim të Yllit Aliskas. Subjekti i tërgimit që shumë interesant, personazhi që mua më besu në tërgim kishte vendin kryesor, flitet për një hoç dhe e mora me shumë qejf, mësova dhe lutjet në arabisht, ndërtova personazhin, mësova dhe për të kënduar, xhiron të gjitha skenat. Nga që na u mohu mundësia për ta xhiruar skenën e minaresh dhe e këndimit të zanit të këtij tun Shqipëri nga ca tipa ekstremist. Atëherë kemi shkuar në një xhami të Malit të Zi. Po nërkostina kështë e kalu, unë duhet të vishesha hol, të këndonja zanin në një gjami të Malit të Zi ku kishe shqiptar, e këndova atë po bindë të borë, operatori priste sa të marone e rane intensive flokve të borëve, nërkohë në ftofa, muajtën edhe durët, nërkohë vjen një nga këto zotërit që përnon të atjena të fshat, dhe thot aman të lutëm e ndërprejnë këndimin, pse qëfar ka, po sepse kur këndote zani, atëherë do të ketë ndodhur ndonjë vaki që nën kupton ndonjë vdekje kur hyp hoxha dhe këndon ezanin. Dhe prandaj po kanë lënë punën tjetër edhe po vinë po thonë kush ka vdekur. Kjo ishte një kompliment për mua, kuptimin që po i këndonja mirë, por natyrisht krijoi edhe një situatë pak edhe me humor. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Fillon edhe shpostohet filmi, karakteri i filmit dhe del ke çifti. Dhe fjodhon dhe letë në resh këj personaj që ishe ka që vërtet dhe ka që interesant. Dhe kjo mua gati me kryoj dhe mua një dramë shumë të madhe. Kam qenë problem për regjizorët e filmit edhe të teatrit deri diku, karakterizosha si kryeneq. Ku konsistonte kryeneqësia ime? Në faktin që gjithmonë kam dashur të bashkëpunoj me regjizorin.
sepse një pjesë e mirë e regjisorëve kanë maninë për t'i përdorur si ekzekutus aktorët dhe nuk bëjnë atë që pak më para thash, një punë paraprake me aktorin që të bien dakord për mënyrën e trajtimit të personazhit. Sepse në gjykimin tim është krejtësisht e paparanueshme që për personazhin e tij, një aktor, pasi ka 2-3 javë që e ka marrë skenarin, të mos ketë njohuri më shumë se sa çka regjisori, i cili jo për mungesë aftësie, po për arsye të shumëllojshmërisë problematikave që ai duhet përballoj, sepse do të shikoj kamerat, do të shikoj veshjet, do të shikoj ritmin, do të shikoj skenën se si tingëllon e tjera tjera. Po një pjesë e mirë e regjisorëve tanë, për fat keq, i kanë parë vetëm si ekzekutues aktorët dhe jo si krijues. Dhe në këtë pikpamje unë gjykoj që nuk duhet të jetë kjo praktika që ndodh me regjisorët. Dhe kam bindje që regjisorët tanë më të mirë dhe me një pjesë të mirë të tyre, unë kam punuar me bazën e këtij koncepti të dytë. Por më zhdashur ta gjoj jo pak energji. Aktori duhet të jetë patjetër, duhet të jetë krijues. Aktori ekzekutues përsërit vetveten dhe pasaj bëhet monoton dhe dihet edhe për fat keq edhe ky koncept në kinematografinë shqiptare ka ekzistuar. Krijove një karakter dhe pasaj të vinin dhe gjithmonë të kërkonin në atë karakter që ke krijuar dhe bëshe stamp dhe duke sikur ishte pa i filmi që ti ke parë sepse personazhet ishin në të njëjtat pozita, nuk ishte edhe faji aktorit. I vjen në të njëjtat pozita, por nëse mund të quhet faji, domethënë ishte kompromisi që bënin aktorët për të pranuar role ku nuk thonin më gjë tjetër. Kam refuzuar jo pak filma të cilët më kërkonin për pozicione të njëjta. Kam pranuar të rrezikoj, po të kem karaktere të veçanta, ku të them një gjë që nuk e kam thënë në personazhe të tjera. Nuk shpresoj që të më kërkojnë për të luajtur diçka që unë mund ta bëj mirë, jo, sepse sot e mira nuk shikohet mbi bazën e profesionalizmit, po mbi bazën e interesit. You're going to the shop. Give me the five. Chris, I want to do no more satellites. So you think I can meet a good Albanian woman on the internet, a good friend for me, yeah. Cottage in America, që kanë në qendër të subjektit të vet, kalvarin e një familje shqiptare që akomodohet në Kanada. Dhe regjisori kishte gjyku që babai i vajzës të ishte shqiptar. Edhe për faktin që ai duke shkuar atje fillon me mendsinë këtyre paullësive të këtij vend, fillon edhe e bënin edhe simpatik, por natyrisht e bënin edhe të rrezikshëm për marrëdhënien e kësaj familje, e cila në një shtet i cili ka rregulla dhe ka moral, këto gjëra stononin. Unë gjykoj që ne artistët e kemi na shkruhet në ballë kompromisi kur bëjmë me karakterin, me dinjitetin, me moralin. Çdo njeriu mund ta ketë nevojshëm, po një artist e ka të domosdoshëm, sepse në një farse mënyre ka privilegjin që të jetë pasqyrë, të dalë dhe të moralizojë përpara të tjerëve. A më lejoni që t'ju them një poezi, të cilës jam referuar shumë, e kam marrë nga një devolese ime, Cyrano de Bergerac quhet, ku personazhi, i cili është njëri dinjitos, ka këtë monolog për krijuesit, për artistët në përgjithësi. Të përulen, të telendisen, e për një kothere buk, si bolla të zvarrisen. E duke shkartë të ndotën gjunje lëkur, dhe nga përullja shpinat më kruse të bë mur, po jorë mik, tu një tjetë, a më mirë të këndosh, të ndërosh të tjeshe që i vetëmuar, po i lirë. Të vështërosh sy petrit, të athuash me drithtir festen, të ma vesh mi sy si ta ka anda, e për një po, apo për një jo të luftosh, apo të shka spende. E të punosh pagale për pasuri dhe për lavdi, si kur dhe në hanë të të ndjishin, të mbetesh njeri. Ky material, që unë kam pasur fatin t'i kemë për parasyve, dhe t'a balafakjoj vetën gjithmonë me këto mesajë të stërmla, të cilat shërben si një busull për atë që do në tjetë njeri, se si t'a ndërtoj jetën, t'a ndërtoj jetën vetëm i bazën e produktit ti, dhe jo duke shkelur dhe duke abuzuar, qofte dhe me karakterin, po qofte dhe me anën materiale. Jo vetëm mu, po njerëzit, se ta shtik nuk po flasim vetëm për artistin. Nështë artisti e ka dhe më të dukshme, ka dhe më delikate, sepse puna ti nuk është një punë rutinë, po është një punë shpirtërore. Në mënyrë absurde, i ndjej pengesat më shumë sot në aktivitetin tim artistik. Kur them sot kam parasysh këto 25 vjet. Jam më i pranishëm me punët e mia individuale, se që janë dy monodrama, Apologjia e vërtetë e Sokratit, eksperienca e parë në historinë e teatrit shqiptar. Një monodram, kam edhe një eksperiencë të dytë Zoti Ibrahim, dhe me ato operoj, dhe me poezinë, që është një punë individuale, se sa mi bazën e mundësisë për të pasur rolin në teatr,
digniteti pasaj të kthehet në një armik. Dhe sot për fat keq një pjesë mirë bën në bazat e tarafeve, edhe pjesëmarrët në filma, edhe pjesëmarrët në teatr. Dhe unë me këtë shëdër që ju thash që nuk e kam lejuar vetat as natë kohë që ofrova më po trokas, sepse kam gjykuar që duhet më impet ajo që më takon. Dhe që unë kam mundësi ta bëj. Dhe në këtë bagazh të shfaqjeve artistike, teatrore apo dhe të filmave, masë mund t'isha dikujt, masë mund ta bëj një më mirë se sa dikush. Por një pjesë mirë regjisorëve tan apo i menaxherëve tan i kanë parë mbi baza krejt pragmatiste marrëdhëniet dhe jo mbi bazat e kërkesave dhe të ekzigjencave artistike. Edhe kjo pasaj këtu digniteti të kthehet në bumerang, por cilin nuk më pjen fare keq. Dhe prandaj më besoni, as nuk pretendoj që të kem ose as nuk më shkon në përmend të bëj kompromise, tashmë maksti bagazhi artistik dhe maksti formimi dhe cimentimi të këtyre normave që unë i kam vendosur që të bëj kompromise, të zvarrisem e të ndotem gjumi për të pasur një rol. Jo, do shfrytëzoj këto dhe për fat mirë, i përulem profesionit, i përulem spektatorit, i përulem atyre të cilve më kërkojnë nëpërmjet telefonave, nga diaspora, nga këto aktivitete ndërkombëtare artistike, me cilën kam pasur fatin, po edhe këtu pranda për pranda, për të dhënë eksperiencën time, qoftë nëpërmjet poezive, qoftë nëpërmjet monodramave. Kjo shëdër, unë po them ka penguar, po në fakt, brenda për brenda vetës më ka lartësuar. Edhe nikësh, kështu duhet i themi. Ja, no, Fjordo, do themi të nga një kinjeshtër. Po ka gjetur belan në tjatin. Se që kënë ka një agush. Më falë që t'lakë. Spyeti mbytur nga lagura. Pas ka marë për sipër, jetën të regjish botën, ha?